200, 300, 400, a janë? Edhe? Unë 800 e kam, re shef, që a bo veç gjysën. Ah, po zotin, 800. Po nëse marrë dhe me 15-in shef, po dhe me Ja, 30-in. me di çfarë dite e sot, mas ja sillove bash sot mi lyp pare. Qatë kam paja në që je budall ti? Çfarë dite sot? Black Friday. Black Friday, këtë senet janë për gjysë. A ki 800? Po. Sot i merr 400. Po, Ah, unë s'kam faj që ja sillove. E të e po ora 12, fiks si tash. Po, më shef. Qysh? E qysh po shkon shpeti tash? A po të kujtohet që ma dha rrogën sot, shef? Po ta vash. A tha o Black Friday sot? Është. A tha kej senet për gjysë, rroga pi 800 ve 400, edhe në orarin e kem dej në 6, sot veç për gjysë dej në 12 i vjen me punu sot. Hajt, ditën e mirë, shef. Black Friday? Black Friday? Ty be boll mirë ma bone. Sot veç din.